Rikthehemi në studio për t'ua përcjell tani një tjetër intervistë, nderuar teleshikues, dhe pikërisht flasim për konferencën e dytë ndërkombëtare për bujqësi organike. Dhe do të kemi në intervistë drejtorin ekzekutiv të shoqatës Organika, zotin Faton Nagafci. Bisedën do ta zhvilloj kolegja jon Vjos Beqiri. Cilve Vjos, po, Beqiri po. Cilve ju kalojmë linjë më një herë. Nuk e di pse ngatrova për një moment mbi emrin e Vjosës, tash mos ti ngatrova. Po ti je në rregull. Jos, edhe njëherë përshëndetje për ty, duket që qenë ka gjithçka gati për konferencën. Përshëndetje edhe njëherë, nëse ju po më dëgjoni, unë po ju dëgjoj shumë mirë. Edhe një shumë mirë, po. Atë pra ju, se që edhe thatë pak më herët, pra sot organizohet konferenca e dytë ndërkombëtare për bujqësi organike, e organizuar nga shoqata Organika, dhe me mua këtu është drejtori ekzekutiv i kësaj shoqate, Faton Nagafci. Zoti Nagafci, faleminderit shumë për kohën që ndatë për ne. Faleminderit shumë për mundësinë dhënë. Atër të bashkë bisedim, po e nisim pra një briefing të shkurt rreth organizatës? Shoqata Organika është një shoqatë që i përfaqëson biznese të cilat mirren me produkte pijore hidrosure, kurdha, boronica dhe bimje mjekësore aromatike të kultivuara, sikur menta, kamomili e tjerë. Mirë po, të gjitha këto produkte janë të certifikuara organik, për shkak se, domethënë, këta e kanë si cak tregun e eksportit, dhe, domethënë, jena të përfshinë edhe bujqësinë organike. Dhe për shumë vite, prej 2013, do më thonë edhe emrin shoqata ka emrin Organika, një prej qëllimeve kryesore është që të zhvillohet bujqësia organike, të zhvillohen sa më shumë produktet organike në Kosovë. Dhe sot bëhet pra konferenca e dytë ndërkombëtare, na trego pak për si është agjenda. Konferenca dytë ka të bëjë me sfidat e këtij sektori, edhe pasi që veç po e hetojnë për çdo ditë që ndryshimet klimatike po ndodhin dhe po ndryshojnë bujqësinë në kredit të rrugëzin të uksor, ne kena këtë sitem të kryesore, kena sfidat e sektorit duke përfshirë edhe ndryshimet klimatike, që ndikimet e ndryshimet klimatike në bujqësinë organike. Mirë po, në agjend kemi dy profesorë të institutit Zvistran Fibull, është një instituti me i njohëtër në botë për shkaj përket bujqësisë organike, edhe ata do të bëjnë një prezentim rreth tregu të bujqësisë organike në bashkimin Europian, në Evropë, por edhe Kosova sa eksporton, si eksporton në shtetë të bashkimit Europian, si edhe cilët janë konkurentët kryesorë të Kosovës, pastaj edhe cilët janë blerës kryesorë, si është tregu në Gjermani, në Zvicër, në Itali, në Francë dhe në shtetet e zhvilluara ku tregu jonë. Por ashtu kemi edhe prezentime nga Shqipëria, nga Mali i Zi dhe nga Maqedonia Veriore. Prezentuesit do ta prezantojnë situatën e bujqësisë organike në ato shtete, dhënat për to, sa prodhohet, sa ka prodhues, pastaj sfidat në ato sektore dhe mbështetja qeveritare për prodhuesin në ato shtete. Pastaj kemi edhe një panel diskutimi ku do të diskutojmë sfidat në Kosovë. Do të kemë profesorë të ministrisë, do të kemë profesorë të sektorit privat, kemi një donator aty dhe do ta diskutojmë pra sfidat në sektorin e bujqësisë organike në Kosovë. Kur jemi tek sfidat, zoti Nagafci, cilat janë sfidat pra me të cilat ballafaqohet vendi në Kosovë? Po na mund të kishim mund të thonë në platformë me sfidat edhe domethënë jashtë Kosovës edhe jashtë Kosovës dhe brenda Kosovës, po edhe në lidhje me bujqësinë. Spori një sfidë e madhe është që domethënë lufta në Ukrainë dhe inflacioni ka ndikuar që kërkesa për produkte organike të zvoglohet ose spaku të zvoglohet rritja, se ka qenë një rritje e vazhdueshme e kërkesës për bujqësi organike. Pastaj si rezultat e asaj, si rezultat i kërkesës matulta dhe qmime matulta ka ndikuar që edhe pak prodhimi në Kosovë të bje, kurse kjo me ulje prodhimi, si sfid për ulje prodhimi do është edhe ndryshimet dhe jarëzakonisht shumë dëmdoja klimatike, ta zonë vitin e kalun kanë qenë jarëzakonisht shumë dit me shi në pjesën fillestore, në pjesën prill, maj, kur kanë qenë rritja produkteve, rritja prodhimeve pak ma vogël, kurse si vjet ka qenë një dit, shumë dit me djelë, kërë që janë këtu sfida cilet kanë diku në ulje në rendimentit të prodhimeve që prodhohen me si pas bujqësisë organike. Zotin Nagafci, kur jemi tek eksporti, ku jemi si shtetë, ku jemi si Kosovë?
ky sektor, do më thonë, ka qenë jashtëzakonisht i zhvilluar në kohë të komunizmit, ku jenë eksportu në atë kohë që jenë eksportu, po jenë kanë shku në rubrikat pak më zhvilluar në jashtëzakonisht shumë prodhime, do më thonë, ka një traditë në këtë sektor, mirë po eksport prej Kosovës në shtetet jashtëme nuk ka pas. Pas luftës, ka nisë një, si më thonë, një rifillim i kësaj industrie, mirë po atëherë fokusis ka qenë më shit në për Sloveni, Kroaci, apo Serbi, po ka qenë fokusin me eksportu në shtetet bashkimit Europiak, kryesisht në Gjermani, kështu që është një arritje jashtëzakonshme e madhe, në bazë të dhënave që ne si shoqat i kena mbledhë, do të thonë janë mbi 15 milion euro eksporte të produkteve të këtij sektori. Kështu që arritjet janë mjaft të mëdha, mirë po kërkesa është, sikur që thash, vazhdimisht në rritje edhe pse u ndal pak për shkak të pandemisë dhe për shkak të inflacionit në shtetet e zhvilluara. Ama Kosova ka potenciale, sidomos për produktet pyjore, jugësore, që gjinden në natyrë, që gjinden në për këto malet tona, Kosova është jashtëzakonisht shumë e begat, e pasur, edhe ne maksimum i grumbullojmë ato 15%. Kështu që do më thonë detyra jonë, si shoqëni, është vetëm të arrisim sa më shumë grumbullimin, mirë po grumbullimit bëhet në mënyrët si pas kërkesave të standardit në organik, që të ruhet cilësia, edhe të ruhet cilësia atyre dhe qëmimet janë më të larta. Po përkraja e ministrive përkatëse, zotin Agovci? Ne kene si shëqatë, po dhe si sektor, kena një bashkëpunim jashtë zakonisht mirë me ministrinë e bujqësisë, dhe vetë ministri do të ketë një fjalim këtu, vetë ministri ka qenë edhe herën e kalune, bështetja për subvencione u rritë nga 100 euro për ata që kultivojnë, u rritë prej 100 dhe 250 euro, kështu që është një rritje mjaft solida, mjaft e mirë, me grante o jena pak, do më thonë, në mbështetje është pak ma vogël, është vetëm të masa 7 dhe jena në bisedime me Ministrinë e Bujqësisë që të kalonë edhe të masa 3 ku i përkra propunimin e këtune bimve dhe jena në bisedime me Ministrinë e Bujqësisë që të përkra edhe në masën 3 që është një kërkesë vazhdushme e jona. Dhe për fund, zotin Agovci, a keni ndonjë mesazh për gjithë shikuesit të cilët po na ndjekin? Një mesazh është besoni bujqësisë organike dhe besoni prodhimeve organike. Në Kosovë, këtu do të ka prodhime organike edhe këtu në gjatë konferences 13 kompani do t'i prezentojnë produkte të cilat janë certifikuar në organik. Unë i përsis konsumatorët që t'i shikojnë produktet edhe ato të cilat janë certifikuar në organik e kanë një logo që është një flamur i jeshilt me disa yje që krijojnë në formën e gjethës. Ato produkte të cilat i kanë ato logo janë organike. Do më thonë edhe është një sistem që është udhëheqet prej Bashkimit Evropian, gjithçka është kontrolluar përmes Bashkimit Evropian, përmes trupave certifikuese, kështu që në Kosovë ka produkte organike dhe detyra jonë është vetëm të arrisim sasinë, të arrisim të vazhdojmë të arrisim edhe cilësinë e produkteve. Atëherë me që tash konferenca edhe pak pritet të nisë, unë të falenderoj shumë për kohën edhe uroj që gjithçka të shkojë mbar dhe mirë. Faleminderit shumë që keni ardhur. Alketa Gronë, nëse nuk keni ndonjë pyetje tjetër për zotin Agovci, unë ua kisha kalu linjën juve atje në studio. Nuk kemi vesh, ndoshta një mesazh edhe një falënderim për këta ata që na bëjnë produktet organike, si thonë, u rrin gati produktet organike, edhe mesazhi është që ushtofshin ato sepse kemi sigurisht shumë nevojë për produkte të tilla organike në gjithë vendin. Edhe ju, do të thonë, të shtohen edhe të diversifikohen apo jo, të ketë sa më tepër produkte të tilla.